sipas një studimi, konsumi I përditshëm I çokoladës është I shëndetshëm për zemrën. Ekspertët kanë thënë se njerëzit e moshës 18 deri 69 vjet që konsumonin 100 mg çokoladë në ditë I kishin më të ulta insulinën dhe enzimat e mëlçisë. Dhe këto të dyja janë tregues që përcaktojnë rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Të apasionuarit pas çokoladave kanë shansën të jenë më aktiv dhe ka shumë pak shanse që të vuajnë nga problemet kronike shëndetësore. Në një tjetër studim është zbuluar se konsumimi I çokoladës së zezë rregullon funksionin e trurit, forcon kujtesën dhe jep aftësi më të mira në arsyetim. Portokalli është I pasur me vitamina A, B, C, me kripë e kalciumi dhe fosfor e gjithashtu përbërës të tjerë. Lëngu I ti I konsumuar me ose pa sheqer është freskues. Nga lëkura e portokallit del vaj eterik shumë I mirë, I cili gjen përdorime të shumta në prodhimin e pijeve, aromave dhe ilaçeve. Lëngu I portokallit ka veti diuretike dhe antiseptike. Përdoret me sukses në luftimin e sëmundjeve të veshkave, edhe në rastet kur janë formuar gurnëto, në sëmundjet e mëlçisë të zemrës dhe enëve të gjakut. Lëngu I portokallit pëlqejet edhe nga fëmijët e vegjël dhe këshillohet të përdoret që në muajin e tretë pas lindjes. Portokallet përdoren me efekt të mirë në luftimin e anemisë, duke pasuruar gjakun me elemente të reja. Portokalli ka përmbajtje të lartë të vitaminës C. Kjo vitamin merr pjesë në shumë procese të shkëmbimit të lëndëve në organizëm. Lëkura është e pasur me element aktiv dhe lëngu I fituar nga zjerja e tyre përdoret edhe në çrregullimet e stomakut dhe të zorrëve. Përveç se na qetëson, na bën të lumtur dhe na motivon në palestër, muzika është e mirë dhe për shëndetin kur dëgohet para fjetjes. Kjo për shkak se është dëshmuar edhe shkencërisht që muzika sjell përfitime të pabesueshme shëndetësore. Më poshtë do ju sjellim disa nga të mirat që sjell dëgjimi I muzikës para se të flini, gjëra të cilat do t'ju bëjnë të dëgjoni këngën e preferuar çdo natë. Dëgjimi I muzikës para gjumit përmirëson cilësinë e tij. Zvogullon stresin. Po ashtu zvogullon oreksin, rrit nivelin e përqendrimit, përmirëson kujtesën, normalizon shtypin e gjakut dhe përmirëson funksionin e sistemit imunitar.